Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka theksuar se Shqipëria po merr masat paraprake për mbrojtjen ndaj këtij virusi. Ajo tha se vendi ynë nuk është aq i rrezikuar sa vendet e tjera të Bashkimit Evropian për shkak se nuk ka një linjë ajrore me Kinën. Atëherë, me një urdhër të posaçëm për institucionet shëndetësore, si Instituti i Shëndetit Publik, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, Operatori i Kujdesit Shëndetësor dhe Spitalet Universitare, kam kërkuar të merren masat paraprake për rritjen e survejancës dhe të identifikohet niveli i rrezikut për vendin tonë sipas shkallës së rrezikshmërisë, sipas përhapjes së koronavirusit të ri. Nga raportimi i fundit që kam nga strukturat tona të shëndetit publik, Shqipëria mbetet një vend me rrezik të ulët për sa i përket depërtimit të koronavirusit të ri. Por duke qenë se është një risk eminent, edhe Shqipëria po merr masat paraprake për mbrojtjen dhe kontrollin ndaj këtij virusi. Dua të theksoj se kemi gati planet e përgatitjes ndaj emergjencës për reagimin ndaj infeksioneve virale sipas shkallës së rrezikshmërisë. Aktualisht, Instituti i Shëndetit Publik ka përforcuar survejancën e infeksioneve të rënda respiratore akute në bashkëpunim me të gjitha spitalet e vendit. Është përgatitur për kufizimin e rastit, udhëzimet për survejancën, hetimin epidemiologjik dhe menaxhimin e rasteve në përputhje me rregulloren ndërkombëtare të shëndetit. Sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, deri në këto momente që flasim, Komiteti i Posaçëm i mbledhur për para pak ditësh në OBSH nuk ka shpallur situatën një emergjencë ndërkombëtare, por është në monitorim dhe pritet të ketë një tjetër mbledhje të komitetit në ditët në vijim për zhvillimet e mëtejshme të situatës. Ka rëndësi të thuhet se kjo situatë po menaxhohet bazuar në rregulloren ndërkombëtare të shëndetit dhe çdo veprim është në koordinim me Organizatën Botërore të Shëndetësisë.